të pulën, po ja, masa në jetë dhe qasë. E sot jemi në shtëpinë e zonjës Shira, e cila do të pregatis një recetë shumë vjeçare të familjës së saj, ku e ka trëshëguar nga gjyshja e burrit. Mirë se gjetëm, zonja Shira. Mirë se ertë. Cila është receta për sot? Receta është, i thujmë qërvesh, me mishpulle. Me qëka pregatitet? Kjo pregatitet me një misri, edhe me margarinë dhe pak baj. Veç këta janë të tre përparësit? Po, veç këta janë për qërbesh. Edhe mish pulle? Po, edhe mish i pulles, po. So është e fështirë si procedurë? Jo, nuk është shumë e fështirë. Veç jo është e mëqme, dhe të specialitet i mëqme. Ti më tregove më ma hire që e këtë rashërgu prej gjyshës të burit. Po. Qështë e mbojnë mandë? E mbojnë mandë se kërë jam martu u, jam martu eri. Edhe ta na sëherë, e kësërësha qyshpe përgadita e këtë ushqe. Në cilën mush e martu? Unë jam martu në mush në 16, 17 i këmë bo në firoj, ku jam martu unë. Qysh ka qina ju ku për ty se shumë e rejë në mush? Mirë, shumë mirë. Edhe të jena kanë shumë ngroj, dike ladlike, e kemi qumë mirë shumë. E një ku familje e madhe? Shumë familje. Prej so antarëve u përvo familja juj? Valoj, një 14 më duke të po. Qështu, se këna posë një gjallarët e burrit janë kone. Një një kone krejt me një shpi? Krejt me një shpi. Që shokona e ko? Si dëmës për një përse shumë tri. Më bërë me thamë vëqese, po pak u konë shtire. Veq ma shumë mirë. E më bërë me ndrecitën e parë që e ke gatua së kohë? Më të thonë drejtën në recita, por u konë të na pite që shi qesmi. Hajtë dhe sinuse me qitë një pite. Tana këtë qerat i këna mësu masane. Kjo fillon pak margarin edhe pak vaj edhe... Në se bojnë akështu me mos, veç qysh vetë këptojmë sa jena. Edhe... Ju të zheni veç dy antarit. Veç dy antarit, po, edhe e disa... Krasi përbezoj me një familje të modë dhe pak ma letë. Pak ma letë, shumë. Dërin sot herë është doshtë me pregadit, dërin sot të psia nëse mundem me krasu. Valoj me të ndrejtën 5 të psia, po. Aso kohë? Aso kohë, po. 5 të psia, po. Këta me qëmëra ishe me herë një të njërët më ove. Pasër dhe këtu të ashtë më letë. Kjo nuk merë ko shumë si procedurë? Jo, nuk merë shumë ko, vese e merë në gjyrën pak. Kaufe edhe tana jeqat longin e pulles edhe. Ta shone përbaj pak bokë shpije. Edhe tani përbaj me. Ku i kina bokë të punë shpit me shumë njerës, dhe s'pibojnë atash me ka dy vejti. Këtu normal, si... Jo, dishka të zakon shumë. Cukur bukë të këtë në herit i kumështi. A moj i baj qështu si... Po i përmend krejt recitat... Po, po, këtë në herit. Ka hershme. Ka hershme, po. Se toshin më përdim. Në qenë se kishku e rej, ka rrallë nështë ta krejt përgjithsia me të pësu gjyshja e burët. Po, se mu më ka dek në në herit. Edhe tana... Edhe jam artu e rej. Tane këti kumësu të burët. Shumë, më koni mirë, po raporti mirë me gjyshën e me krejt, me gjallarët burrit e me blaznit burrit e me motra e me burrë dhe krejt mirë u konë. Edhe për arsye të ashtë jam emësune për këtë sanët. Qëka ke pregatit këto, po e sho buk të buk të shpijës? Po, buk të shpijës, vëllaj. Buk të shpijës u kërë për para që shikën e gatu. Dishka ju që i qesin të ashtë ja tomëll, ja margarin, ja se ja veç bukë shpijës. Qka përmbon për me përbërse? Përmbon veç forë, bukës edhe krep edhe ujtë vakt. Dishka që i tërju. Kjo vitë se ka mora në gjyrën kafe që tha dhe është goti për... Në bëllë mire paske... E ke mojtë men. Po, e ke mojtë men. Thank you.
kam nipa mesa. Qysh e kalon këtë kohën, se ti pjesën më të madhe të jetës e ke kalu jashtë vendit, në Norvegji, po, se s'ka bërë. Po, në Norvegji, po shtirë që shjo. Jashtë vendit edhe një kohë s'kena pas ardhesi, s'kena pas dokumenta. Për sa vjetë nuk ke qenë Kosovë? Valoj, ju konë në 12 vjetë si më konë Kosovë. 12 vjetë? Po, 12 vjetë. Ku ku marrë tani mas 12 vjetë, edhe ishin rritë këtë mesat, njipat, mutrat ishin njës më plakë, këtë jetë. O, mërzita kërë këtë edhe? Po, shumë mërzita. Pëllëm kërë ku marrë shumë kërë. Po, mbi gjitha e kalon një kotë mirë tash? Po, ja, shumë mirë, shumë mirë. Pak e vapet për mërzit, në tani, ollë ta jo në shkaj pak të të një në Suedi, pak shkaj isha atje në Norvegji, se më presin shumë mirë edhe ata. Për shkak se tash, keni vendos me qëndru ma shumë Kosovë? Po, Kosovë, se burri ka qef ma shumë këto. Tana, edhe mirë, po kënosh mi shesh një këto, tana. Po vëtë së përfundun? Po, përfundun edhe kjo është ushqimi tradicional i këty në herit i maqëm edhe... Kjo është i dun, po do kënë shumë qeshme. Edhe janë. Ja, me vite tonë e pregatit po, të orë, po, ceta? Po, po, me vite. A jo, edhe shumë shpesh, amo se haraj këtë recetë. Edhe në faktu do kënë shumë të lejta me u pregatit. Po, e po, sa këtë jo, 40 minuta u banën këtë këtu. Të lumë shëndur, shumë faleminderit për ardhin e juve.